Gjota e. Voci në kum inxhinier si të thash. Po voci më ka fol llafët ma të mira për cucën tuj. E dë e më ka thonë ër bab që ajo cuc o cuc për shpe e ne ka maru. Sa për vajzën në? Për kë thot mi? Që është kjo cuca? Për çupën tonë. Për cuc, cuc i thonë? Po, ashtu i thonë ata, Po di qa unë. gjuhë ka, po mike nuk i thonë cic. O, pika. Sa për vajzën në? Ç'thua mo? Mezi e kam rritur bilën si sytë e ballit, more vesh apo jo? Bilën, o, bilën. Bilën, Bila mo, jonë. bilën. Ne ke, ke mezi e kemi rritur bilën tonë. Shisho ajo? Bila, mo, bila jonë, nusja juaj, çupa, çupa, bilën. Aha, cuca. E di qa ke dëgjo, o krush. Aha, Ja, ja gëzuar këtu. kape gotën, më kape ha. Maj. A, do pishë? Kape më ha. Ha? Ha, mavria. Maj. Se Di, çka- e heqe, heqe, pi. Maj. Maj. Tani, krushkë, të la aja buke ëmbël, e gazit la të ashgohet, të më ruaç. Zonjë e nderuar, të më ruaç edhe ti. O krush. Ja mirë se na erdhe o krushke të më ruaç. Krushkë, edhe ty të lumshi këmbët e të më ruaç edhe ti. Ja gëzuar. Gëzuar mo, të të na Gëzuar, trashëgojnë po, fare. na trashëgojnë, Na ashtu trashëgojnë fare. Një minut, një minut një. Por Mike, Po, një rraf parë të maru shte. Masane të marun kjo, masane të maruni këtë me radhë. E sa ti më qallë unë, nusën këtë shpresë kom për të marrë. Nga e vrejt ka shpaja te. ike, Maj, maj. Era qave pithen, maj, maj, haq ka shpaja. Ç'patë këta mo? po, di unë ç'patën, ja kështu, na bëri krushqi me malok.